Në organizim të degës PDK-s në Ferizaj, gjatë ditës ministrin e detyri shëndetësis Uran Ismaili ka takuar punëtorë shëndetësor të spitalit rajonal të Ferizaj. A i shoqërohen nga kreu i Ferizaj Agim Maliu, deputeti Elmir Reqica, si dhe kandidatet për deputet nga ky subjekt Bajrush Gjemaili, Mustav Grainca, Megjit Demjaku Topalli dhe Gazmend Bityqi. Me këtë ras ka shpalosur vizion e zhvillimor të kësaj ministrie, dhe sa ka paralajmëruar në shkrimin e një marrëveshje me komunën e Ferizajt për fillimin e ndërtimit të qendrës kryesore të mjekësisë familjare në Ferizaj. Madje ka shtuar se për 18 muaj ja ka dalë që të realizoj shumë punë e që ndikimin e kanë pasur në avancimin e shërbimeve, duke u ndalur veç mas edhe të veprimi për stopimin e këçpërdorimeve, por edhe avancimin e shërbimit të stentimit si dhe së mundjive cerebrale. Ky është vizioni i Partisë Demokratike të Kosovës, kemi arritë me jetësu po qashëm. I kemi rritë rruga, i kemi drejsh kushtet, kemi fillu me dy qenda të jetë rëndësishme, një kemi përfundu qenda për stentim në 24 orë, tani kemi edhe qenda në neurologi e cila është për sulmin e tru dhe cila brenda 4 muajve përfundon. Pra, për zemër dhe për tru, po i bojmë dy qendra të mëdha në Kosovë për me dhonë një qetësi njerëzve që në rast të një fatkeqësie e tillë apo në rast të një sulmi të tillë e kanë një derë dhe nuk duhet me pas gjerologari në atë bllokume për raste të tilla të veçanta. Unë po ju tregoj, ju e dini vetë më mirë se gjithkush, shërbimet shëndetësore për një kohë gjatë e kam varfru në qytetin, popullatën tonë. E kam varfru. Njerëz kur dosh me marrë një stentim, dosh me i do 15-20 euro. Dhe njerëz nuk i kanë ato. Shumica e njerëzve nuk i kanë. Pra, qëllimi jo ka qenë me intervenu në vende ku e lehtësojmë jetën e qytetarit, por në anën tjetër edhe krijojmë qendra referente për gjithë shërbimet sekondare në Kosovë. Në anën tjetër, kryetari Ferizaj Agim Maliu në fjalën e tij u ka premtuar mbështetje personelit të spitalit, ndërsa ka falendëruar ministrin për përkushtimin që ka për Ferizajn, duke përmendur me këtë rast spitalin dhe fillimin e ndërtimit të objektit të ri të ÇKMF-s. Nuk është fjalë që e kërkon rasti ta them, por vërtet meritoni ju dhe kjo ekip këtu një falënderim tepër të veçantë për mbështetjen që më ngjelën gjatë këtyre dy viteve të çeverisjes. Ju tashmë e keni prekur dhe ne se cili për nesh jemi duke prekur atë që është spitali i Ferizajt e që është pjesë asoj ecjes që përmenda me herë. Pra ishte ecje edhe shumë njerëz vetarë për para që disa për tyre fatkeqësisht nuk janë në mesin tonë, por që kishin ëndër të bënë. Dhe kjo përbëhet falë mështetit së deputetve tonë dhe një të çantë këmbgulljes së kryetarit dhe kryeministrit të ardhshëm, zotit Kadri Veseli. Sepse që në ditët e para të mandatit tim ka qenë zotimi ti, zotimi ministrit, zotimi deputetëve tonë, se spitali do bëhet. Dhe ai po bëhet zotit, do njëmë shumë i bindur që zbashku me gjithë ju shumë shpejt do të rëgzojmë dhe me ju pasaj do të bëjmë shërbime sigurisht dhe me të mira. Por do të falenderoj po ashtu ministrin që ka vendosur që pështes jo vetëm mjekësin sekundare dhe terciare, për mjërën i zëtë ministrin të valenderoj dhe për vendimin që tash më keni marë, e që nesër do në shkruem edhe për ndërtimin e qendrës e re të qendrës kryesore të mjekësisë familjare. Tutje ministri Ismaili ka përmendur vazhdimin e dy projekteve madhore, atë subvencionimit të barna për të gjithë të sëmurit kronik dhe miratimin e ligjit për sigurime shëndetësore. Neve në kam vendu projekte gjysë. Kjo është vërtet dhe projekte të rëndësishme, cila unë ju një një në shtatë vërtore me sene që i ka përtu, ne kemi përtu një pako të barnave të cila tjenë barna e shpitalure, të gjithë smundërit që kanë smundje kronike, që të kemë shkojnë në banatore tona dhe t'i marim banat pa pare. Kjo është diçka që kemi pru shumë gjatë të, është blenë sistemi elektronik, është e kemi t'gatëshëm, dhe si që kam thonë e kërtonë në vesinë, kërtonë edhe juve, më vynë 25 ditë. Për momenti që e mërë mandatin, më vynë 25 ditë për me lansu gjithë rëpërinë në Kosovës, me gjithë banatore, gjithë kush që ka smundje kronike, dhe cili duhet marë barna bujore, ato do t'jemë pa pare për gjithë pacientët tonë rëpërinë në Kosovës. Projekti të cilë në kam e gjusë, projekti të cilë në kam e gjusë të është sigurime shëndetësore. Kemi punu qatë për do, e kemi kriju, e kemi blenë një sistem të informimit të fundit sigurime shëndetësore, e kemi vendosë në serverën tonë, kemi punu për pako.
Për më tepër, në këtë takim u kërkua dhe nevoja për përkroja me qëllim që punët e nisura të përfundojnë ashtu siç janë planifikuar. Këtë kërkesë e adresuan ministri Ismaili, por edhe deputeti Reçica, bile kanë thënë se kjo arrihet vetëm nëse në kryet e qeverisë vije kryetari i partisë Kadri Veseli. Zgjedhjet e 6 shtetorit janë për qytetarët e Republikës Kosovës. Shikojnë vizionin tonë, shikojnë vizionin e kryetarit Veseli dhe ishin në këtë parti tjera çka flasin. Flasin çysh kanë ndërmuajt neve. Nuk flasin çka mbuj me bujë qytetarit. Nuk flasin çka mbuj me ofru qytetarit. Flasin se qysh ju ka... Vizioni tyra është me mujë partinë në ratikë i Kosovës. Kjo është e damshme për jetën tonë. Sepse ata që ka i shtyrë është 10 minuti politikë. Neve që ka në shtyrë është dëshira, pasioni për Kosovën dhe për realizimin e projekte tona për këtë qytetarë. Ne jemi duke bërë punën tonë. Duke u përpjekur që ka shijush të jemi ata që farë ju pritin nga ne. Po pa tjetër, që ju nga kini obliguar me punën tuaj që ne të punojmë për spitalin, për shëndetësinë dhe për Kosovën. U kësha lutë, dhe që aletarë zoti të minister Ismaili Pakmerët, ju e njëni gjenë dhe të kuptoni situatën. Ju e dini që pushteti politik dhe qenë me një pozitë nuk është dhe të një privilegjë, spoku për ne. Ma shumë është një privim, ma shumë është një mundësi, për kjo ndimuar juve dhe për të ndihmuar këtë qytet dhe këtë shtet. Dhe ju e dini që një zgjidhje e gabuar politike e ka shtyrë për 4 vite fillimin e ndërtimit të spitalit Ferizaj. Dhe ju e dini një zgjidhje e durë politike, ardhja e zotit Aliu në krye të Ferizajt dhe e zotit Ismaili në krye të ministrisë e ka mundësuar që të filloj së ndërtura i spitalit. Prandaj kërkohet për jush që brenda mundësive tuaja, brenda asoj që keni autoritet, dhe keni një autoritet jashtë zakonshëm, ta shfrytëzoni që ne të dalim fitues me 6 shtetorë. Ky takim hyn në kuadrin e turit të takimeve që ministri Ismaili po i zhvillon me punëtorët shëndetësorë në përqendrat e ndryshme të Kosovës.